Ndërkaq zoti Hazirin Borrell ka njoftuar sot në rrjetin X duke thënë se unë jam duke pritur presidentin Aleksandar Vučić dhe kryeministrin Albin Kurti për një takim të nivelit të lartë të dialogut në Bruksel. Pra ka shkruar edhe që është koha për të filluar zbatimin seriozisht të marrëveshjes në rrugën e normalizimit dhe sot do të shohim nëse janë gati të marrin përgjegjësi, pra duke bërë fjalë këtu për Albin Kurtin dhe presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić. Por dua t'ju pyes se si e gjykoni ju fjalën e fundit të Borrell? A mund të jetë një kërcënim i hapur? Thëmë të drejtën, Borrell zakonisht ka bërë deklaratat e tila që mund të thojmë pak sa më të forta. Mi gjithat nuk është se nga këto deklaratat e ti ka pasur rezultat. Nuk mund të kalohet tek implementimi i marrëveshjeve apo marrja e përgjegjësive për implementimin e asaj që është arritur në Bruksel dhe në Ohër, kur kemi një situatë të tensionuar në veriun e vendit që del jashtë kornizës së këtyre dy marrëveshjeve. Pra, sot palët më shumë do të diskutojnë rreth depërshkallëzimit të situatës në veri, mundësia e mbajtjes së zgjedhjeve të parakoshme lokale atje, se sa që do të kalojnë tek marrëveshja e Ohrit, marrëveshja e Brukselit apo e Ohrit. Pra nuk pres që këtë tjetër temë të bisedimeve sot në këtë takim përpos asaj mbi situatën në veri të vendit, ku palët do të shtojnë kërkesat e tyre. Serbia do të kërkoj që trupat policore të Kosovës të largohen nga pjesa veriore, të largohen kryetarët e zgjedhur shqiptar nga atje, ndërsa Kosova do të vazhdoj që të mbrojë qëndrimin e vetë, se tashmë ka një proces për dhe përshkallëzim, si quhet nga kryeministri Albin Kurti, me tërheqjen e dikon 50% të forcave policore nga ndërtesat e komunave në veri të vendit, një uzim administrativ që tashmë kanë dhirë qeveria e Kosovës për një lloj peticioni që do të nënshkruheshin nga qytetarët e serb atje, po qytetarët në përgjithësi në katër komunat e veriore të vendit për largimin e kryetarëve të katër komunave cilët janë shqiptarë atje. Kështu që kjo do të jetë tema që do të ambizotroj takimin e sotëm. Dhe nuk presë që do të ketë diçka befasuse apo ndo një hap konkret që del nga marveshja e Brukselit dhe Ohrit. Nuk mund të kalohet të këto dy marveshje duke pasu një situatë të qëfare kemi aktualisht në katër komunat veriore të vendit. Ndërkohë, zoti Aziri, presidenti serb Aleksandar Vučić, mbasi kreu edhe takimi me përfaqësuesit të Bashkimit Evropian, deklaroi duke thënë se tani fillojnë dhe bisedimet e vështira, por unë do t'ju pyes se çfarë përcjell ky mesazh i tij që natyrisht i drejtohet kryeministrit të Kosovës Albin Kurti. Zakonisht Vučić për çdo takim në Bruksel ka bërë deklarata të tilla të dramatizimit, takimit, bisedimeve të vështira, luftës madhe që ai e bën për popullin sërb, e gjërat e tjera në këtë me stilin e ti të bërjes këtyre deklaratave. Ajo që pres Vučić do të kongullë, si që thash edhe më parë, në atë që ai e thot për të garantuar sigurinë e sërbëve në Kosovë, konkretisht në katër komunat veriore të vendit, ku do të kërkoj që bëhet largimi gjithë njësisë policore të Kosovës që gjendet atje dhe fillimin e asocionit të komunave me shumicë sërbe, që është edhe një nga kërkesat e sërbe për të marrë pjesë në zgjedhjet parakoshme lokale atje. Në këto dy pika, unë mendoj se Vučić do të kongul në këtë takim, dërsa sa i përket aty në se do të jetë takimet vështira, thashtë dhe më parë është stili ti, ka deklaruar edhe më parë gjatë së cili takim se pret një luft tash për mes dialogut, si shtë taj për mbrojtjen e interesit popullit sërb në Kosovë.